jemi në startin e një sezoni shumë të rëndësishëm për të gjithë, sikurse është pranvera dhe vera, më pas që shoqëron dhe duam që të jemi të freskët, të ndryshojmë diçka tek vetja dhe gjë e parë në fakt që ne femrat mendojmë të ndryshojnë janë flokët. Për hir të së vërtetës, por jo vetëm, shoqëruar edhe nga një make-up, nga një imazh i cili ne na bën të ndjehemi ndryshe nga dimër. Pra duam dimërin ta lëmë pas me të ftohtin, me vështirësitë që ka pasur dhe ndjehemi disi më të freskët në këtë sezon. Kemi një mik në këtë studio i cili prej shumë vitesh tashmë nuk lodhet duke sugjeruar edhe trendet sikur se prezantohen edhe në botë, Gazi i Framesit, kështu do të quajë. Mirëseerdhë dhe Gazi. Shumë kënaqësi që të kam në studio. Kësaj herë për të ndarë bashkë eksperiencat që ti në kohë reale mundohesh ti marrësh nga jashtë dhe të sjellësh për publiku në Shqipëri. Ndoshta në ato fillime të zhdash të përballesh pak me mentalitetin, duke qenë një risi, po them në realitetin shqiptar, kurse sot vjen i konsoliduar. Të gjithë presin se çfarë do të na sjell apo jo. Kjo rrym. Okej. Ti e the shumë mirë, është kënaqësi edhe për mua që vi në emisionin tuaj. Por ju e thatë shumë mirë që do më thënë fillimet për çdo gjë kanë qenë. Ne kishim çdo gjë të re në Shqipëri, kështu që edhe si themi imazhi ka qenë po e njëjta si teknologjia, si të gjitha përfutjen në Shqipëri. Unë kam përmend gjithmonë që gjëja e mirë është që Shqiptarët janë të prirur gjithmonë të marrin gjën më të mirë. Dhe vetë re, për shkak që ndaç në butikët, ndaç në të gjitha, tendencat janë që të fusin, si thosh, risit, fusin gjërat më të mira. Kjo është dhe kene. Unë vere që klientela, do më thënë, e vere në një sondazh, për thuj se në gjithë Shqipërinë, apo dhe në Kosovë, se jemi dhe atje, vere që gjithë klientela është e prirur të marrin më të mirë. Por duhet jemi dhe ne të përgatitur që t'ia ofrojmë atë, do më thënë, në mënyrën më të mirë të mundshme. Kjo është, do më thënë, ajo që unë dua gjithmonë ose tentoj gjithmonë të nxisë. Dhe kjo është gjithë ideja. Dhe është arritur disi, po themi, fakti që klientët kërkojmë diçka e cila vjen me standarde të mira, pra din të kuptojnë diferencën, dhe natyrisht u keni bërë punën tjetër që këtë realitet ja sillni konkretisht. Ne përfshihet gjithë, domethënë, gjithë rrjeti, sigurisht. Gjithë rrjeti i gjithë shërbimeve që bëhen për imazhin, dhe them se në shumë gjëra klientela është më përpara se domethënë profesionistët. Profesionistët kanë komplekse të mbartura, dhe ky është problem i madh në çkuptim, në kuptimin e freskimit të imazhit. Kur moda del në një vend për shkak ose del në Europë ose në botë, është më e vështirë ta konceptojnë profesionistët duke nëse sa ta konceptojë klientela. Dhe unë këtë do t'i jepja si sugjerim që profesionistët janë çik më, si them, më guximtar, më për të bërë gjëra më të ndryshme, se sot është Instagram që të inspiron të shikosh se si punojnë për shumë. Dhe vere një monotoni në imazh, do më thënë, bëjnë po të njëtë njëke shumë klient. Ndërkohë që se cili klient ka ato specifikat e veta, ka anatomine vetë, ka dhe edhe atë, do më thënë, mënyrën se si shprehet e kanë ndryshe nga dikush tjetër. Mirë, është edhe pak çështje besimi. Për shembull, besoj një pjesë e madhe e klienteve që vinë tek ty e dinë që Gazi është i çmendur, do të thojmë, në thojza për atë që do të provojë, edhe është edhe ai besimi i krijuar në një farë mënyrë, sepse është edhe klienti që ndonjëherë të privon, për hir të së vërtetës. Janë të reaguara në disa aspekte. Në radhë parë është, do më thënë, ajo crazy që quhet edhe në perëndim fiks në shqip çmenduri, do më thënë. Ajo crazy është, do më thënë, gjëja më pozitive që ka një profesionist jashtë. Kur thonë është crazy, do më thënë, ata e kanë për mirë. Dhe këtu është gjithë problemi. Crazy është, si thush, i barazvleshëm me kreativitet. Pse? Sepse në qovë se e ruan gjithmonë standart imazhin e klientelës, unë nuk flasë për vete, do dhe nuk flasë, ne jemi akademi dhe aty mund të bëjmë shumë imazhe, por nuk është se ne i bëjmë në kuptimin e klientes mirëfillt. Ne jemi më shumë për të dhënë eksperiencë dhe për të sugjeruar. Unë dhe studentëve të mi i sugjeroj gjithmonë që nuk duhet miklohen nga imazhet standarde. Sidomos për shumë po të shohësh në internet, dalin shumë që bëjnë make-up standard. Por ato make-up mund të funksionojnë ke fytyrat perfekte.
ndërkohë që klientelën ti se ke kur me ftyra perfekte, janë me moshë pak më të madhe, lëkura mund të jetë më e butë, do të thonë nuk të rriqet në atë nivel nuk të favorizon që shikon ti ato që shikon. Se po ti vesh të gjitha ato që bëjnë, do të thonë një reklam të vetën në Instagram, ato janë modele në portret. Janë modele dhe pa i lyer fare. Do të thonë kjo është gjithajo që flasun, ndërsa profesionisti nuk do merret thjesht me modelet perfekte. Profesionisti do merret me njerëzit normal që duan të freskojnë imazhin e tyre etj. Kjo është gjithë ideja që ne e dim më mirë, do më thonë, se sa ato, për shumë, për të shumë vajzat e reja, janë gjitha të prirura nga eksperimentimi për të bërë make-up e standarte. Por ato e bëjnë, sepse kanë shumë kollajt, sepse ftyra tyre është e tërhequr, lëkura është perfekte, e pastër, e tjera, e tjera. Por unë do thoja që me imazhin e një njeriu të ri, nuk do doja kurseci që të bëshin atë imazh aq të rënduar, të ngarkuar, e tjera. Gjithsesi kjo është zgjedhje e çdo njeriu, ndërsa ne si profesionist, ne duhet të kurojmë imazhe që kanë edhe probleme. Domethënë ne aty duhet të kemi. Aty duket diferenca më e madhe, domethënë të drejtën, domethënë. Kjo është ajo që unë gjithmonë sugjeroj. Koncepti pra që sugjeron edhe tek profesionistët e rinj. Unë kam dhe një pastaj mani time që dua që tendencat e modës gjithmonë të harmonizohen si në gjithë botën, për shembull të harmonizohen dhe në Shqipëri në kohë reale. Se gjithmonë në Shqipëri vinë shumë me vonesë. Kjo është pastaj nga guximi që kanë, sepse klientela kene ka një gjë që thot, shiko se moda është kjo që më përqenë mu, ose thot që shiko se mu vetëm këshu më përqenë. Po klientela nuk është profesioniste, dhe e shef vetën ashtu si e mendonë, ndërsa një profesionist të ledzon pa emocion, të ledzon ftot, dhe thot që jo, imazhi jot, më i mirë do ishte kjo. Ose ka shumë versione e imazhi që i shkojnë po të njëtit person. Dhe këtë aji klienti vetë nuk mund ta perceptoj dot. Kjo është ajo pastaj që ke shpreha jo dhe crazy, që duhet do thonë... Gudzon ti, edhe pse dilematik ndoshta klienti që është aty, por e bën që ta provoj, po themi një ndryshim tek vetja që ndoshta nuk e kishte menduar asnjëherë. Është kjo një periudhë e favorshme gazi? Ne dim që pra vera dhe vera ka një joshe, le themi, për të ndryshuar diçka tek vetja. Kjo një dhe e dyta që tendencat janë të pa imaginushme shumë të bugra, por janë me crazy color. Me gjyrat shmëndura. Me gjyrat bazike, do më thënë primare. Janë me atë, si themi, pinkun, me blun, me bojqelin. Pra që nga të shmëndru, tendencat realisht. Janë shumë bugra. Për mu, unë i përqej shumë. Dhe ferat vindë shumë të fresta, shumë me imazh të fort, dhe vetë hyrja e pranverës, apja e dritës e tjere, tjere, sjell një, do më thënë, një imazh, unë sa vi, do më thënë, nga jashtë dhe ishin gjithë rrugët të mbushura. Dhe po të shohësht tani, dhe po të tysh në për Instagram e në për Facebook, tani po të shohësht të përëndimit, janë të gjitha, edhe se mund të kenë flokë natural, kanë futë një sektor për shumë me i blut, bugur, me i një shilet fort, me e kupton dhe kjo. Kjo ka qënë para shumë vitesh prezente, dhe është një loj rikëthimi, po themi, pas shumë kosh. Moda gjithmonë në riciklohet, por riciklohet në formë më moderne, më, si themi, më sofistikuar e tjera. Tjetra është që janë flokët e shkurtra, dhe më thonë, jo se nuk janë dhe flokët e gjadha, por më në tendencë, më në trend, më janë flokët e shkurta. Do më ka i ka jo pjesa naturale tani, dhe ka i kjo, edhe floku është shumë trend, edhe kolori shumë trend. Dhe për mua, them se femër e nëzirë shumë bukur. Të shkurtra, për shumë, në njura jo naturale, po thua. Po, me kombinacion. Me kombinacion e jam të ndryshme. Mund tjetë, për shumë, një njurë naturale, po ku futet brënda, për shumë, një baluke, futet një pjesë basete, e tjere, me kolore. Koloret janë gjithmonë kolore primarë, do më thënë, me kolore crazy, që janë shumë... Pra, jemi larguar pak nga aji naturaliteti që e pan për një kohë shumë të gjatë, apo jo? Shiko, po... Zjati, go gja. Zjati shumë, dhe ata, do më po të shosht, psikologi që merën me tendencët e modës e këto, e lent, lodhet një imazh, dhe në basi e i lodhet, ata fusin, tani vjen në moda do vi shumë e burë. Që se mba në mënda të që thuti dikur, kur ishte kjo mod, ishin veshjet shumë bugra, ishin, sepse kishte kolor në veshje, tjere. Dhe vetë karakteri, po themi, femrës ndryshonte në tërësi, pra, bini në sy, po themi. Filimisht veshjet kanë ardhë me bardhëzi, do më thënë, me këto kolore flogësh, me kapi është nudë, do më thënë, nudë dhe pak bronzato, do më thënë, gjyra toke.
Gjëra toke po me shkëlqim, e kupton me siçi me varak. Edhe që bie pranë në sy. Është tek pothuajse është tek rimeli, qerpiku gjatë ato është pa penel, domethënë vjen me kapin nud, ndërkohë që kemi një kolor shumë të fuqishëm në flokë. E kupton pra. Kjo është. Dhe vetëm buzës i kanë lënë, domethënë që buza të dominojë, domethënë gjyra syve, buza dhe flokët do jenë ato që do dominojnë në këtë lloj tendence që vjen. Kurse veshjet do jenë më pak me kolor fillimisht, po më vonë do vi veshdimri do jetë më fuqishme. Kurse tani janë pothuajse bardhëzi, zeza është në dominancë dhe shirita dhe topat janë në modë, domethënë. Pra kështu do të shohim masivisht, po themi në këtë sezon pranverë dhe verë apo jo? Masivisht, ato vinë me larmi të madhe. Të ndryshme, po. Nuk është se vjen prerja ndryshe, vjen, e kupton? Sigurisht, edhe sipas karakterit. Por kjo është fryma, domethënë, pak a shumë kjo është fryma. Sa të rëndësishme janë, le të themi, aktivitetet promovuese, seminaret, sjellja eksperiencave nga shkufive që përgjithsisht ju i bën një gazë në njërë vazhdueshme, për t'ju prezentuar profesionistëve që ndoshta nuk kanë shansën t'ikin një shkufive në Shqipëri, por natyrisht edhe klientelës, sa pesh, po themi, ka. Seminarët në gjithë botën, edhe ata që janë mjeshtra, kur bëhet një seminar për shumë tendence mode, ajo është një gjë e re. Dhe ata vend dhe ndjekin seminarët. Kjo është i kulturë që duhet të futur masivisht dhe unë shof që ven, vetëm se duhet përzgjedhin seminarin, sepse ven pa e ditur për çfarë qëllimi bëhet seminari. Se ka dy seminare. Ka seminar teknik, ku ti do mësosh bazat apo gjëra që ke mungesë e zem nga shkolla, nga arsimi jot. Ke dhe seminare tendencash, ku aty është niveli lartë për të mësuar tendencat e modës se si duhet punosh e tjerë. Janë si mastera, pra, për të perfekcionuar pak më tepër. Ato akademi quen, do më thënë janë nivel i lartë dhe këto kanë një gjë, se këto është gjithë teknologjere. Do më thënë këtu nuk ka të bëj që shiko se unë kam vite që punon e tjerë, s'ka lidhe fare. Aty futët teknologjere në mënyrën e ekzekutimit dhe teknologjere edhe në krijimin të rritë i mashit e këto. Tu pastaj njerëz duhet jenë qik më të, si thëmë, rafinuar profesionistët, duhet kuptojnë që ke ky për çfarë do shkojmë ke ky seminar, po ke ky për çfarë do shkojmë etj. Duhet të ndajmë pra. Ose ke seminar që firma i bën vetëm për produktet e reja. Po. Që domethënë janë disa lloje seminarësh këtu, pastaj duhet të specifikohesh kur flasim për tendencë mode, duhet që të vesh në atë seminar ku aty jepet tendencë mode. E qartë, pra duhet di shtandash në momentin e parë. Këtu unë do të jepsh një këshill miqësore, që nuk është të thënë të shkosh seminar për seminar. Duhet të shkosh seminar për mësuar dhe nesër ta transmetosh ti në aktivitetin tënd personal, atë që ke thithur nga i seminar. Kjo është gjithë ideja, po gjithsesi ka seminare, unë i përgëzoj, ka seminare në Shqipëri, bëhen rregullisht, ne vetë bëjmë si kompani, bëjmë seminare, kemi dhe akademin që ndjekin studentët që kanë fillu nga zero, do më thënë. Në qartë, dhe kam suar gjithë qatë. Dhe ata i mësojmë, do më thënë, me gjitha anët profesionale, me atë nivel që kërkojmë ne. Dhe, naturisht, mundohemi që të marim këto stilet, i përthithim në korale, jetojmë në një kohë gazi ku, po themi, hecim me të njëtë atë hapa që e zebota, apo jo. Ndryshën nga kohë më parë, ku gjithë më thonë në jemi një vit pas, dy vjet pas. Ka qënë dy vjet, u bojë një vit, tani jemi gjashtë mujë. Gjashtë mujë, pra me kemi diferencë, po. Sepse unë e vërë e që në ndodhe, që e kemi shumë dështiria, për shumë, unë në sistemi kam bërë një blu, fuqishme, e kam edhe në Instagram e tjere tjere, të pasë të fare, flokët e kam për e të shkurta, e kishtë gjata fare, e kam për e të shkurta, dhe unë e reflektoj për të dhënë dhe, do më thënë, eksperiencën, është e që po të shikosh ti do thush, ta më në krejzi ka dhe. Si preu gjithë këto flokë, si vëri blu, do thënë. Po, gjithëse si unë e shof me atë knajsinë e freskimit të imajit, do më thënë, mund duket si një gru e re, dhe për dashurohen prapë. E shikon një gratë dashurë, qëfar efekti ka? Që duhet parë dhe në këta aspekt. Edhe për mundohet edhe të arrujnë, gjithëse. Për humor. Shumë e rëndësishme kjo, naturishtë po. Me gjitha të femrat në vetë vete, ndi një gjithë të tjilë. Prandaj thash, vjen kjo periuda pranverës dhe gjithë kanë dëshirën dhe tendencen të ndryshojnë ditë shka tek vetja, duan të ndjenë ndryshe. E ndjenë, po themi dhe me klientët e tua, vinë më të guximshme në këto periudë të vitit? Shikon, ne tani sondajët nuk i bëjmë thjesht me klientët. Ne i bëjmë në, si themi, gati në gjithë terenin. Pa. Klientët janë të prirur masivisht për këtë gjë. Do më thënë, duan gjithmonë ndryshim për bene tjerë.
Por janë disa elemente, do më thënë, duhet që parokjeri tjeti kujdeshëm që kur bën një punë për para, për të mendu që të ketë mundësi për ndryshim më mbrava. Dhe kjo pastaj do atë anë profesionale tjetë në nivel sa më të mirë. Në qovë se ti vere që një klient është kreativ dhe aji gjithmonë do ndryshim, duhet kesh kujdes se nuk duhet përdorësh kolore që janë permanent, që janë kolore të fortë dhe që me zor eliminohen. Aty do punosh me një kujdes që punosh me kolore semi-permanent, pa amonjak mundësisht që kur ti të bësh ndryshimet, mos të kesh fare dëmtim strukturës. Pa. Kjo është gjithë ideja. Dhe atëre, ky klasifikohet klient që është me imazhet të ndryshme. Qo se ke një klient standard që aji nuk leviz, ka kriju një fizionomi të veden, është i personalitet publik e tjerë që nuk do të lëbizi imazhin e tjerë, atëherë ti mund të lëbizish me të njëjtën ide dhe nuk mund të futesh me tendencat, vetëm me thjesht, me një formë, me një gjë, jo me lëvizje të fuqishme. Do më thënë, nuk ka pse të jenë standarde gjërat, që edhe ai që nuk ndjek modën step by step, do të themi, hapa sapi, dhe ai është po një klient shumë i këndshëm, dhe që mund të mbaj imazhin e ti shumë të mirë. Mund të mbaj të freskët, korrekt, pa. Nuk është që të kritikohet aji që nuk ndjek modën, sepse këtë tjetë ndjek modën. Pra dhe nga kushtet, nga pozicioni i punës, në edhim dhe të një shumë faktor që ndikon. Kur ne qikojmë në rrugë, është të kemi, si më thushë, sa më shumë koloritet, sa më shumë të ndryshëm. Po i pam që t'jenë gjithë, duhet si ushtri pas taj, janë të gjithë një lojë flokë gjata, gjithë me ambra, e kuptonë, ajo është pastaj një uniformitet shumë i... Mirë, është shëruam gjatë, në fakt, nga kjo lojë stili. Shikor, ajo që do kritikoja unë, është që shumë mica nuk shikon që i përshtatet personalisht, po shikon që farë ka bërë shoqja vetë, që ka bërë ajo. Dhe kjo pastaj kalon në uniformitet, edhe në veshje. Mund ka ndodhur njerë i blej një palë, putë shumë të bugra në Romë, gocës time, do më thënë, ato ishin tendencë modë dhe ishin shumë të bugra, e si veshë jasë njerë, sepse në shkollë ka unë si ka asë njeri, dhe nuk mund t'i veshë. Nuk ndjej i komode për të përgjëtje. Jo, është ai presioni, si themi e shëqërisë, që duhet jemi të gjithë, do më thënë, ajo tha, dhe i kënë, këtë teko blema t'i një palë, që i ka më bledhe ato të shojët e mija. Kjo për shumë mos për qenë, ose kur kemi qenë e mbrezin tonë e vdisnim, gjenim i gjë, që se kishtë njëri tjetër. Ta një shogoj që është një, fut një fry me, pëthuj se uniformitetit gjithë. Pra kanë vështërsi për të guxuar dhe për të qenë ndryshe, dua më tepër të jemi brenda rrymës. Është fryma jona, do të thonë që jemi si thursi, hajde të bëhemi të gjithë i lloj, se jemi më rehat se na kritikon njëri. Se gjithmonë kur guxon dhe bën diçka, kuptohet që do jesh objektiv. Natyrisht do paraqitesh, do flitet për ty, për mira apo për keq. Faqe të internetit e tjerë, po unë them që ajo është shumë interesante. Nuk duhet ta marrin me syrin. Për shumë, për nusën t'i me besoj, që këtë thonë tani njimi për mirë dhe për keqë. Unë jam shumë i knaqë, sepse... Disa dhe thënë sa bukur, disa dhe në gazi ka eksperimentuar që që bëri gruas. Edhe unë jam prapë shumë i knaqë, sepse i e në thashe them, i e në... I përqenë vetja gruas me qëra fjalla? Ajo, kishte... E kishte të nevojshme, a? Ajo, thaqë, në gele ka qkoj... Ku pas kam qënë, më kishte lëmë pas dorë. E kuptohë një qëfar efekti ka edhe përënda familjes. Me qita të investojmë në realisht për qënë, po themi me një imazh korrekt, të bukur që nga bënd të ndje mirë, sëpse të gjitha këto realisht kanë edhe një loj kostojo. Unë do të thoja, klientët investojnë dhe kanë notë maksimale nga anaime për atë që bëjnë. Gjithë problemi është që ne t'i japim atyre dhe pak imponime, do të thëmë për bene. Por që kjo varet pastaj në atë natyrën dhe klientët të zgjedhë. Shiko, nuk mund vike unë një klient që do thjesht e që majat. Naturisht. E kupton që aty nuk është kjo profili punës, ka progresa duash që kryen këtë shërbim shumë mirë, mora e banalizova, po në kuptimin e kësajnë. Ne përgjësish juajme që të bëjmë diçka, si të tush, sa më interesante. Jo, do më thënë, të rrim në atë standartin gjithmonë një lojë atjerë. E qartë, pra, dikush do të shkoj të gazi? Jo, ke unë, nuk do t'i thuje. Jo, edhe të kë gazi, do më thënë, duhet një farë mënyre të di
se çfarë kërkon nga vetja, por edhe nëse nuk di, a vjen të konsultohemi, apo jo? Sepse kjo doja të dila, tek faktin që është e rëndësishëm edhe të konsultohemi, kur kemi ato dilema tona brënda vetës, mjafton që të duam të bëjmë një ndryshim. Klienti ka gjithmonë dilema dhe kjo është interesante. Po konsulta është arma maksimale që ka një profesionist që gjatë konsultës të sugjeroj dhe të testoj se sa klienti mund të mbaj nga kjo, sepse pozicionet e jetës ti e imponojnë që të ketë një standard të taktuar. Nuk e dhe pak, një statuar që se ndryshon dot. Dhe nuk mundet aji të ndryshoj e tjera e tjera. Kjo pastaj është intuita e profesionistit, po kjo është normale për gjithë, nuk është se paka shumë shdo profesionist e ka këtë intuit që të kuptoj se qëfar duhet dhe ku është kufiri që nuk duhet. Unë do thoja tjetër gjë, do e rëndësishme është në këtë periudhë për shumë është pjesa e kurimit. Pa. Do të thonë, gjithmonë nga i ftohti ekstrem dhe nga i ngrohti ekstrem ka dëmtim të madh të strukturës plokëve, dëmtim të strukturës së bulbit, do të thonë të rrënjës plokëve të tjerë. Dhe tani është momenti ideal që bëhet riqarkullimi i fuqishëm të trupit të njeriu, riqarkullimi i gjakut dhe është momenti ideal që njerëzit të merren me pjesën kurative. Do të thonë duhet të shkojnë ke parukerët e tyre dhe të merren me këtë pjesë, të pyesin që çfarë duhet bëj unë, të bëjnë analizë të tjera, kush ka mundësi për shkakun në sallonat e tyre që të ketë mikrokamerën ku të bëj analizë dhe ato kanë sistemin e vet që në softuerin e vet që të tregojnë ku janë problemet e tjerë, dhe ata që kanë problemet më thella që janë alopecit, që janë rënet e flokëve, që ata pastaj duhet pa tjetër në këtë periudhë të konsultohen me... Pa drejtime specifike, pra. Po, duhet të konsultohen me trikolog, që ke qëndra jonë, do më thënë, ne bëjmë drejtime ekstrem për problemet me alopecit, dhe konsultat kene dhe analizat janë gratis, dhe ne ato e japim një mundësi që ata të shikojnë vetë në ekran, që gjendje kanë, si duhet trajtohen e tjerë. Pra, është rëndësishme që në këtë periudhë të vitit të bëjmë edhe, po themi... Këtë e japë klientelës, do më thënë japë njerëzve që kanë, dinë që kanë probleme e zëmë me zbokthin, kanë probleme me ndyrën, kanë probleme me rënjet, e flokëve e tjerë, kjo është periudha adapt, ndrimi i stinëve, është periudha adapt për të marrë me këtë. Falenderoj shumë, Gazi. Ndoshta ishte një bisedë e përmbledhur, por unë besoj që secili për problemin specifik që ka, duhet të konsultohet, apo jo, jemi pra. Kjo ishte në fund të gjithë bisedës dhe asaj që ka është rëndësishme për të bukurën, është të kujdesim edhe në aspektin shëndetësor për flokët tanë dhe jo vetëm. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Edhe punë të mbarë.